Përshëndetje fëmijë. Un jam Olta. Materialet tona mund t'i ndiqni edhe në kanalin e programit fytyrues të fëmijëve në YouTube. Prandaj mos harroni ta klikoni butonin subscribe. Diçka jashtëzakonshme është duke ndodhur. Interneti më i mirë ndajherë. Më i miri për gaming. Telkos ju sjell kanalet televizive dhe shërbime interneti me vetëm për 11.50 euro. Shpresoj se ju ka pëlqyer kjo video, e për të tjera si kjo mos harroni e regjistroni në kanalin tonë në YouTube. Diçka jashtëzakonshme është duke ndodhur. Interneti më i mirë ndajherë. Më i miri për gaming. Telkos ju sjell kanalet televizive dhe shërbime interneti me vetëm për 11.50 euro.